Kryetari e Bashkisë Durrësit, Emiriana Sako, ka marrë pjesë në seancën dëgjimore online në Komisionin Parlamentar për Ekonominë dhe Financat, ku është diskutuar lidhur me projekt buxhetin për vitin 2021, ku ka folur rreth punës së kryer këtë vit, ku ky institucion ka qenë I fokusuar plotësisht tek procesi I rindërtimit. Ndërkaq, për vitin 2021, Bashkia Durrës, nga transferta e pakushtëzuara e përgjithshme, që në total për 61 bashkit ka vlerën 16.1 miliard lek, do të përfitojë 5.3% të saj. Në vlerën 828.2 milion lek ose 5.6 milion më shumë se vitit 2020. Ndërsa malësia transfertës specifike për Bashkinë Durrës do të jetë në vlerën 385.2 milion lek ose 6.7 milion lek më shumë se vitit 2020. Po kështu, për vitin 2021 Bashkia Durrës do të përfitojë nga transfertat që buxheti qendror I jep njësive të vetë qeverinës vendore me qëllim që të sigurojë diferencën mes kostos ushtrimit të funksioneve dhe të ardhurave që ato krijojnë në mënyrë të pavarur. Fondi mbrej 1.26 miliard lek, ose 38 milion më shumë se vitit 2020. Me këto transfer të autoriteti vendor për vitin 2021 do të financojë rreth 41% të nevojave që ka për shpenzime. Ndërkaq, investimet me financim të brendshëm nga buxheti I shtetit, pa përfshirë fondet e rindërtimit në territorin e Bashkisë Durrës për 2021-shin, do të kapin vlerën 1.29 miliard lek. Nga këto, 335 milion do të shkojnë për ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve, për sistemin e furnizimit me ujë dhe kanalizimeve për financim të projekteve në vazhdim. 774 milion për mbylljen e vend depozitimit të mbetjeve në Porto Romano dhe ndërtimin e ekoparkut në atë zonë. Në vitin 2021 do të fillojë ndërtimi I godinës së re për akomodimin e qendrës shëndetësore numër 1, njësisë vendore të kujdesit shëndetësor dhe klinikës stomatologjike Durrës, e cila u shon për shkak të dëmeve strukturore të shkaktuara si pasojë të tërmetit të 26 nëntorit 2019 me një vlerë totale prej 61.1 milion lek. Një ndër projektet me financim të huaj që do të startojë në vitin 2021 është edhe projekti për rehabilitimin e linjës së kurudhore Durrës terminali pasagjerëve Tiranë dhe ndërtimi I linjës së kurudhore Tiranë-Rinas që do të përfundojë në 2023.